Mbërrin 4600 doza të vaksinës të gripit stinor pra njësjes vendore të kujdesi shëndetësor Pogradec. Nga këto doza, 3600 do të shpërndare në përqendrat shëndetësore të njësive administrative të rethit të Pogradecit. Burime të siguara pra në ambienteve të njësis vendore të kujdesi shëndetësor, shprejnë se fillimisht, vaksina do të aplikohet tek punonjësit e shëndetësis, më pas vaksinimi do të vijoj me persona që kanë probleme kardiovuskulare, me persona që janë të diagnostikuar me diabet dhe sëmundit të tjera kronike, personat me imunitet të komprometuar, gratë shtatzana, të moshuarit mbi 65 vjeç, mësues edukator, polic, si dhe fëmijë nga mosha 6 deri 12 vjeç. Të gjithë personat që duan të kryejnë vaksinën e gripit stinor, duhet të shkojnë për të marrë një rekomandim të mjeku i familjes dhe më pas mjeku referon se cili nga këta individ do të kryejë këtë vaksinë. Po të njëjta burime na bëjnë me dije se do të vijojnë furnizime me doza të tjera vaksinash kundër gripit. Të gjitha kategoritë si përmendura do të vaksinohen në qendrat shëndetësore përkatëse ku ata jetojnë. Kjo vaksin shërben për të parandaluar komplikacionet e virozave stinore.